mask shumë për dorë, e përdor një herë në javë dhe shumë e mirë për fytyrën, për pastrimin e fytyrës edhe për heqjen e gjithë toksinave. Është një mask pink clay e INQUIRES. E kam porositur online një faqe tek Xhoi Tips, edhe më kanë bërë shumë efekt në fakt produktet e saj. E aplikojmë këtë dhe e mbajmë për 15 minuta. Tani do ta lajmë, do ta shplajmë, pasi kanë kaluar 15 minuta. Që kam pasi lëpërush me këtë. Tani ndryshimi nga maskat e tjera është që këtë mask nuk do ta shplajmë me ujë, ja hedhim ujë në fytyrës kështu, por do ta lagë peshqirin me ujë të bakët, të ngrohtë dhe do ta fshijmë kështu. Tani, gjëja e parë që unë përdor dhe që kam marrë pute e një të faqe që ju thash në Instagram është ky nga Alkira, ky toniku me vitamin C. Është shumë i mirë se ta zbartë me një fytyrën edhe nuk e di t'jep një ndjesi të mirë kur e hec. Sa të butë e ndjelë kurën pas e saj maskës. Dalem për një minutë të sahet. Qëkon se u zbatë për u zbarë të lëkurën pak sa. Tani, pasi u sa, do të vendosë këtë zërëmi nga suki. Ky serumi është kundër rrudhave, është për 25 vjeçare dhe sipër. Edhe i bën shumë lëkurës, unë më shumë e marrë për këtë pjesën këtu që më rritë gjithë kohës shumë rrudhat, të duhet të paraloj faktin që më vonë të më shfaqen dy viza këtu, ose edhe për pjesën tjetër të fytyrës. Ma të vajzën që fola në Instagram, më këshilloj këtë. Në fakt është një vajzë shumë e mirë që të këshillon dhe të këshillon falas. Jo që kush e bën këta. Tani. Këto janë produkte shumë të mira, ekonomike edhe goxha efektive për fytyrën. Kam gjetë rehat dhe qetësi me këto produkte. Së fundi kam porositur edhe një krem spërdorës për fytyrën, duke qenë se unë kam një lëkurë shumë të kuqe. Do të thonë një lëkurë që preket shumë nga dietën e skuqjet. Tani për kremit anti-rrudh, do skripit të në të rrugë kemi këtë
kam pas gjithmonë luftë të bën problematike. Ja ku bëhe dhe kjo, dhe pas kësaj do vendosim kremin e natas. Kremin natas, në fakt, nuk e kam marrë tek faqja që u thash. Në natë përdojmë me Estée Lauder, këtë Night Wear Plus, është shumë i mirë me antioksidant, por që mua nuk është më bën shumë efekt edhe në fakt isha duke më konsultuar dhe me këtë vajzën e faqes me Xhoin edhe po me që do më mbaroj këtë do përsi një nga faqja e saj. Edhe do më thënë, do shanë kremën të mirë, po përnë më shumë pikrë të pejsë, për shumë dimi. Gjithë se më e përdoj që do më rëmëzë, nuk bëjë që më shumë këtë. Nuk e ka së më rrasë, në të njerë shumë efekt, kurse në gjithë ka të shumë mirë. Dhe shumë shumë. Mendoj që shumë mirë që përindajmë këtë rutina së bashku, edhe me vajzët e tjera, dhe kam parë dhe video që kam për vajzët e tjera. Kështu edhe në frumëzojnë më tepër, dhe mund të vojnë, dhe do të thënë, i zgjoj më të vajzat që duhet të kemë pa tjetër një rutinë tyre. Edhe shumë mirë për lëkurën tuaj, për të kujdesur për veten tuaj. Varet se çfarë përshtat me fytyrën tuaj, sepse nga parë produktet e vajzave të tjera, edhe mbrojtjet që i përdorin, por që si gjithë secili ka ato problematikat e veta të lëkurës që u bëjnë efekt për gjitha lëkurat. Kështu që dhe ju që po ndiqni këtë video tani, nuk do të thotë se këto produkte janë edhe për lëkurën tuaj, nuk kanë lëkurë mikse, dhe njëherë duke shumë e ndryshme, për të thatë se kam kur njerë, në njerë është në mërë, që të arritë në balans të saktuar në produktet e mirë që kam marrë, të këfaqja Xhoi Tips, ju rekomandoj në fakt, dhe ka produkte australiane, janë biologjika dhe më thënë naturale, nuk kanë